të mos isha. Përse? Sepse ne bërëm të gjitha përpjekjet po? Për të punuar në Partinë Socialiste dhe me Partinë Socialiste dhe ju kujtoj që në fund të marsit ne i eftuam udheqen e Partisë Socialiste që si në Asamblen e 2 prillit edhe në Kongresin e 29 prillit të diskutohesh platforma jonë dhe situata politike në Shqipëri, të reflektohesh mbi gjendjen politike të Partisë Socialiste, të pranohesh zgjidhja, të pranohesh platforma për demokratizimin e Partisë Socialiste. Të gjitha këto u refuzuan dhe së fundmi pastaj u publikua që Kongresi, ashtu si Asambleja e 2 prillit, nuk do të ishte kongres pune, por do ishte një show. Jeni akoma socialist apo jo? Ju doni të thoni që jeni akoma antar i Partisë Socialiste. A jeni akoma socialist ju pyeta? Socialist në kuptimin e një të majti, me bindje të majta, që nënkupton një parti socialiste, sigurisht që jam unë dhe nuk mund vjet në dyshim, kjo pyetje duhet i bëhet atyre që drejtojnë sot Partinë Socialiste, sepse jam i sigur që ata nuk kanë asë si lidhje asë me dëmajtën dhe asë me socialistët e bazës të Shqipërisë, e keni për Edi Ramën? Asë me Partinë Socialiste, e kam për gjithë ekipin e ti drejtus, për gjithë atë grupin e ti qeverisës që e kanë arratisur plotësisht Partinë Socialiste nga shinat e dëmajtës, që e kanë bërë atë udhëheqjen e partisë, e kanë ndarë Partinë Socialiste në dy parti, Partia Socialiste udhëheqjes është më vete, dhe e ndanë një hendek i thellë me popullin, me të majtën, me socialiste bazës dhe Kongdhima, ju thot...